Recetë të shijshme dhe të shëndetshme kemi për sot. Si fillim do të na duhen 2 patate, 1 karrotë, 1 spec i kuq, 1 spec i verdhë, kungull jeshil, ose siç e njohin ndryshe kungull i njom, brokoli dhe lulelakër. Të gjithë përbërësit do të hedhim në një tavë, ndërkohë në një enë tjetër do të hedhim vaj ulliri, kripë, një lugë gjelle kripë, rigon, piper i kuq, piper i zi, do t'i përzijej mirë. Gjithashtu i kam hedhur dhe pastë hudhrash, por mund t'i hedhni dhe hudhra të grira imët. I përzijej mirë, do vazhdojmë t'i përzijem dhe perimet, t'i bëjmë mix me njëra tjetrën, dhe të gjithë masën do t'a hedhim sipër perimeve. Për këtë recetë kam përdorur gjithashtu 300 ml ujë. Ujin e hodha në të njëjtën enë që përgatita më parë erëzat, në mënyrë të tillë që nëse ka ngelur pak kripë apo erëza aty, të merren plotësisht nga uji. Ujin unë ja hedh gjithmonë sepse i ndihmon perimet që qëndrojnë të buta pasi janë pjekur plotësisht. Gjithashtu sipër i vendos letër pjekje të cilën e kam lagur me ujë më parë, në mënyrë të tillë që perimet të qëndrojnë të buta dhe të mos na thahen gjatë pjekjes. Do ta vendos në furrë me 200 gradë për 45 minuta. Dhe tava është gati. Një recetë e shijshme, e shëndetshme dhe me pak minuta përgatitje. Nëse e provoni këtë recetë, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.